kam të paktën 3 ditë që merrem me këtë punë dhe nuk mund ta pranoj që të jem prezant për deformimin e akta akuzës shtetit bashkëror, nuk është prokuroria shqiptare. Po. Po flasim për drejtësi amerikane, po le, po pse? Ku është deformuar më sot? Po sa po deformoni më? Sa po deformoni? Ju më thoni, ju më thoni kryeministri shqiptar. Po sot di ku është deformuar më? Ku është akuza? Po kam një orë, po e pra ta them mund, ta them mund tani që ju mos të merrni më përsipër të vazhdoni ligjëratën. Thuaj pra. Po ja një sekond pra. Ja, e kalon pak. Sot zoti Rama ka deklaruar që unë kam kontaktin, me shefin e FBI-s si mik të timi, po as një marrëdhënie pune, as një marrëdhënie diçka. Tani na del zoti Meçe këtu dhe na e bëri çka kontakte për ti. Po si mos i katër gjëra, mos i kupton, e kupton se jeni mos i katër gjëra. Po tani lëre se u dëgjova. Mos i katër gjëra. Le ta vazhdoj. Ja ta përfundoj. Se nuk funksionon kështu pra, po ju kshu e thatë pra. Po ju kshu e thatë. Po nuk po të patoni të vërtetë apo ndërtoni një narrativ mbi të vërtetë. Po nuk funksionon pra, sepse në asnjë moment zyrtari i FBI-s nuk ka ardhur në Shqipëri apo të ketë kryerë time si një si drejtues i atij departamenti që bënte. Jo, ka ardhur në mënyrë private. Dhe është dëshmuar në të gjitha drejtimet televizive janë bërë dhe fshehur. Dhe sot departamenti i drejtësisë e akuzon që ka fshehur pagesat e udhëtimeve në Shqipëri. Marrjen e lekëve nga zoti Neza nuk i ka deklaruar ai. Se po ti kishte deklaruar që ka marr borx, zoti i kthej, do ti kishte deklaruar i ka marr borx zoti Neza dhe do t'ia kthej, se borx është. E kupton, ta kishte bërë këtë gjë. Sot departamenti i shtetit, domethënë departamenti i drejtësisë e akuzon për udhëtimet në Shqipëri që nuk i ke deklaruar, nuk i ke paguar. Kë nuk ka deklaruar takimet në kryeministri, nuk ka deklaruar takimet me zotin Rama në SBA, nuk ka deklaruar takimin me zotin Neza, takimin me zotin Duçka, takimin me një zyrtar të Kosovës, plus edhe të Bosnjës Hercegovinës, që mos të hidhemi. Pra, drejtësia amerikane sot akuzon këtë zotrin, akuzon ish shefin e FBI-s për këtë aktivitet, të pa deklaruar që ka bërë në mënyrë private ndërkohë që ishte në detyrë. E kupton sa e qartë është?